Në salën e teatrit Adriana mbrëmundan çmimet e mirënjohjet për sportistët e dalluar e jo vetëm ata. Ndër më të mirët u zgjedh Albin Osmani për suksesin në kampionatin mesdhetar ku i solli medaljen e parë mesdhetare shtetit të Kosovës e po ashtu Ferizajt. Albin Osmani, fituesi i çmimit të sportistit të vitit, tha se nuk do ta lërë vendin me vetëm këtë medalje. Është mjaft motivuese për arsye se kam punuar shumë gjatë për këtë çmim. Besoj që nuk do të jetë e fundit. Tash të kemi edhe një gorë mesdhetore duket në mars që kemi. Besoj që të vijë edhe me një çmim. Kësaj rrodhe me çmimin e parë. Drejtoria e kulturës Gjemile Murati Shabani ka treguar se të gjitha sukseset e sporteve në Ferizaj janë për të duar trokitur, ndërsa jep lajmin e mirë se në këtë vit do të përmirësohen kushtet infrastrukturore për të mundësuar zhvillimin e sportit. Drejtoria e sportit organizon aktivitete sportive të përbashkëta me klubet sportive, me komunitetin sportiv në përgjithësi, me komitetin olimpik, departamentin e sportit dhe me federata sportive. Gjithmonë mundohemi të krijojmë kushte për mbarvajtjen e aktiviteteve të klubeve sportive. Në të gjitha sportet aktive janë të përfshira të dy gjinit dhe të gjitha grupmoshat, nga grupmosha u 7 e deri tek veteranët, çka do të thotë se në komunën tonë kemi diku rreth 5800 sportistë. Komuna e Ferizajt kujdeset për infrastrukturën fizike sportive që të krijojë kushte sa më të mira për zhvillimin e orëve stërvitore dhe garave të ndryshme sportive, ku edhe tani presim që të përfundojmë dhe të bëjmë përurimin e tri palestrave sportive në mënyrë që klubët e qytetit të Ferizajt të kenë më të lehtë organizimin e orëve stërvitore dhe garave të ndryshme si atyre vendore, po ashtu edhe atyre ndërkombëtare. Njëkohësisht, veç kësaj, po krijohen edhe terrene të reja sportive edhe në përfshatrat e komunës së Ferizajt. Në këtë mënyrë, aktivizojmë jo vetëm sportin elitar, klubet aktive, por dhe komunitetin në fshatra sportin për të gjithë. Sportet kolektive në komunën e Ferizajt janë të organizuara mjaft mirë. Në sportin e futbolit kishim një ngritje të klubit të futbolit Dinamo, ku për një periudhë shumë të shkurt arriti që të jetë kampion vjeshtor. Gjithashtu, si klubi i futbolit Dinamo, po ashtu dhe klubi i futbolit Ferizaj, janë pretendentët kryesor për Superligën e Kosovës. Gjithashtu, edhe të klubët e handbollit ishin mjaft mirë të organizuar gjatë vitit 2023. Vajzat e klubit e handbollit Ferizaj janë kampion vjeshtor. Po ashtu, kemi ngritje të rezultatit dhe shumë synime drejt sukseseve nga klubi e handbollit Kastrioti Djemt. Sukseset nuk ka munguar edhe në sporte tjera kolektive, si në volejboll e shumë sporte të tjera. Në mesin e të dalluarve, çmimin për gazetaren më të mirë të vitit e fitoi Çliresa Hasani, gazetare e televizionit Festina. Për shkak modestisë, këshilli ka shpallën gazetaren e vitit, por modestia e Çliresës nuk ka pranuar, nuk e ka ditë që kjo do të jetë gazetaria e vitit, e kështu që më ka obliguar këshilli që unë ta paraqes që gazetare e vitit për vitin 2023 është shpallur Çliresa Hasani, gazetare e televizionit Festina. Ju falemderit shumë, jam shumë nderuar. Në këtë ceremoni, ndër të tjerë u nderuan edhe sportistët me mirënjohje post-mortem e shoqatat e personave me aftësi të kufizuar.